Siç pritej nga shumë zëra analistësh brenda dhe jashtë opozitës, primaret e rithemelimit për Bashkinë e Tiranës kanë sjellë një përçarje të mëtejshme të saj në prag të zgjedhjeve vendore me ngjalljen e pakënaqësive të shumta nga disa prej kandidatëve që ishin në garë. Gerd Bogdani, i cili garoi për ball kandidatit preferuar të Sali Berishës, Belin Kolliçit, ka deklaruar së fundmi se PD-ja po humbet shumë kohë në organizimin për zgjedhjet e ardhshme. Në një intervistë për Ora News, Bogdani thotë se Partia Demokratike po krijon një handikap shumë të madh dhe se deri më tani ka humbur një muaj kohë kot, ndërkohë që nga ana tjetër Partia Socialiste ka nisur punën e saj organizative në teren. Sipas tij, këto vonesa do të reflektohen edhe në kutitë e votimit. Në qytetet kryesore dhe në pjesën më të madhe të tyre kemi një muaj kohë të humbur kot. Unë e kuptoj që kanë qenë festat e fundvitit, Krishtlindja, Viti i Ri e Merat, por kjo nuk të pengon që të fillosh punën dhe organizimin për fushatën dhe nga ana tjetër ajo që thoni ju, pra një forcë që është në qeveri, një forcë që i ka të gjitha pushtetet dhe prapë është në fushatë. Ata kanë shumë më tepër se 2 muaj, kanë që prej muajit shtator që janë në teren. Pra mbase nuk kanë qenë në teren me emrat konkret kandidatëve konkret që do kenë më 14 maj, por kanë qenë në teren me strukturën organizative të Partisë Socialiste. Kjo pa diskutim që është një handikap shumë i madh për PD-n, gjë që pastaj reflektohet në ditën e fundit, ditën e votimit dhe ditën e shpalljes së rezultatit. Pra 14 maj e ditët në vijim, thot Bogdani. Ky fundit thekson se PD-n në këto momente nuk është aftë që të ofrojë zgjidhje dhe s'ka vizion. Duhet t'i jap drejtim, duhet t'i jap zgjidhje, duhet t'i jap vizion, alternativë dhe kanalizim gjithë kësaj energjie që kemi. Në këtë moment nuk e kemi një gjë të tillë, deklaron ai. Bogdani ngre dyshime edhe për procesin e primareve brenda PD-s, ku ai vet garoi përballë të përzgjedhurit Sali Berishës Belin Kolliçi, proceset të tilla nëse bëhen të sakta dhe ashtu siç duhet i japin forcë një partie që nuk është e shëndetshme, janë procese që shërbejnë edhe në momente të vështira të një force politike, por gjithmonë kur bëhen sakt dhe ashtu si duhen. Krahas përçarjes mes grupimit të rithemelimit të Berishës dhe Adit Alibejit, primaret sollën edhe pa kënaqësi të shumta mes kandidatëve. Ilir Ali Mehmeti ishte i pari që refuzoi ftesën e Belin Kolliçit për të qenë nën kryetar në Tiranë, ndërsa Fatmir Mekoçi u largua nga Berisha dhe u shfaq në krah të Enkelit Alibejit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.